Pasta e dhëmbëve është një ndër shpikjet më të rëndësishme të njerëzimit për dhëmbët. Vetëm ju lutem përdoreni. Përdoreni. Por jo vetëm për lart dhëmbët, sepse pasta e dhëmbëve, duke qenë se është një produkt i cili është vërtet pastrues, mund të përdoret në mënyra të tjera alternative. Dhe mund të përdoret edhe në pjesë të tjera të, ku di unë, domethënë mund të përdorosh në qilim, mund ta përdorni në pasyrë, mund ta përdorni për kputucët, mund ta përdorni për shumë e shumë elemente. Dhe prandaj kemi sot Evën. Eva Ekonomi, mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirëmëngjes, mirë se u gjeta. Shumë kënaqësi të të kemi. Na jep gjithmonë mënyra alternative për të pastruar gjëra që i kemi në përditshmërinë për shtëpitë tona. Po unë zbulova që bëjmë disa gabime, po te gabimet do shkojmë pak më vonë. Atëherë, pasta e dhëmbëve përdoret për të pastruar. Përdoret tashmë ata që i din këto triket, të cilat ti i di, e përdorin. Ka zonja të cilat e përdorin në shtëpi, jo kudo, nuk bën mrekullira kudo, madje edhe mund të dëmtoj, por ka disa element të cilat vërtet i pastron dhe ne kemi disa prej tyre aty. Nuk e di, atletja shumë e bukur. Në përveç qilimit, as nuk diskutohet. Tani, e nisim, ku ta përdorim? Tashi, kemi marrë pasqyrën, një atlete, qilimin, do ta përdorim, tashi, pasta e dhëmbëve, përdoret vetëm në sipërfaqet e lëmuara. Tamam, tamam. Ok, që ta kemi parasysh. Pra, në xham, pasqyrë, përdoret dhe në porcelan dhe metal. Edhe në metal. Edhe në metal. Mund përdoret në metal. Rubinetat... Po, a kundër smërqë. Po, po, rubinetat... Lajmë zëndët, lajmë rubinet. Po, po, në bashkë. Dhe mira është që nuk duhet në një sasi e madhe shumë. Mjafton pak. Mjafton pak. Ok. Unë do të them disa, edhe më thua i ti, për shumë gjamat e pasyrat. Thuaj që parandalon avullin, pra më ndosin avullin. Po, edhe, po, në banjë. Në banjë, e kabinat e dushit e tjere tjere. Po. Porcelan dhe rubineta që i thamë ne, në toalet, për këpucët tani, e nisim nga të regojmë në... Po, pra, nisim nga pasyra, ma Albane, kemi që i kemi. Ok, nisim nga pasyra. Nga pasyra, nga pasyra. Atë do rjo. Nga afton, do me thënë, vetëm një cep, shumë pak. A, duhet të them dhe diçka, që nuk duhet përdorur pas dhëmbësh me zbardhues, nuk duhet përdorur, me ngjyrues, nuk duhet përdorur, dhe madje edhe nga ato që kanë të shënuar qymyr, ato të erë. Po, ato karbon, ato me karbon. Me karbon. Me karbon. Pra duhet të pastruar nuk duhet. Pra vetëm një pas e zakonshme. E zakonshme e thjesht. Okej. Pa ngjyrues, pa zbardhues. Pa zbardhues e tjerë e tjerë. Ja. Dhe thjesht e bën. Gjithmonë, kur pastrohen, një gjë që po ju them, ju vetëm në këtë rast, po në çfarë do lloj pastrimi në shtëpi? Duhet lëvizje rrethore? Çfarë do lloj pastrimi? Lëvizje rrethore. E kuptova. Gjithmonë. Pra nuk është ajo lart e poshtë, poshtë e lart? Jo, jo, jo. Në çonse bëhet fjalë për të pastruar njollat, gjithmonë duhet rrethore. Jo, kështu ne e bëjmë kështu. Jo, rrethore, sepse të shkojnë nga të gjitha këndet e mundshme. Okej. Pastruesi. Dakor, kështu që keni parasysh që pastrimi duhet jetë në mënyrë rrethore. Dhe pastaj, kjo është leckë e njohur, dhe mikrofibër, shumë e mirë. Dhe pastaj, mund ta bëni edhe me sfungjer. Okej. Po. Thjesht e vendos. Gjersa të thahet, pastaj dhe me letër ose me leckë tjetër. Të lagur. Jo, të thatë. E thatë duhet. E thatë pastaj. Se këtë pyes, ja. Po, pa tjetër, ja. Ua, shi u pastrua vërtet. Sigurisht të pastroj, pra ndaj e kemi jetëm këtu. Po të jemi këshusin në botën e qëmirave. Tani, sepse normal, lecka lëshon... Po, të vetë. Lëshon fibrat. O, Eva, mund të përdorim këtë për ato sobat që jam me qëmë? Ja. U, si bë. Ua, dzitë. Shiko. Dhe një gjë tjetër, përveç pasës së dhëmëve, është dhe kremi rojes. Pasa rojës, ha? Po. O ku ruen më që unë ato janë gjithë me mjekë? Unë nuk kam. Ato që i kam në rrë. Ato që i kam. Dhe pra duhet shumë pak. Dhe më aqë se hodha unë në... Shumë pak. Shumë pak. Nuk ka nevoj për shumë sasi. Mund të përdojnë për sobat që janë për gjami, për sobat në induksion. Po, po, po. Êshtë shumë e mirë. E një të lëmuar. Gjithmonë, themi, është për sipërfaqe të lëmuar dhe nuk duhet përdorur në sipërfaqet me gurë natural, sepse i gryen. Mermere, kështu gjëra. Mermere, granit, kuarc, këto janë më zakonshme që janë në banakët e kuzhinave, qoftë edhe në tualete. Edhe në druz duhet ta përdorim, këtë e di me morën vesh, nëse kemi drurin të lëmuar?
Po, nga ato mund të bëni provë gjithmonë te druri në një cep. Okay, të fshehtë. Të mos rrezikoni gjithsesi, që të mos rrezikoni. Lecka duhet gjithmonë e palagur vetëm me të thatë. Në fund fare. Si që... Kjo është pak e gjumë. Kjo është pak e njëmë. Pak fare, pra, jo këshu me ujë, si që ta shplajnë mamat që pastrojnë këshu. Jo, me zorë. Që ta shplajnë, dhe mund ta heqim pastën në fund. Dhe mund ta me të njëmë. Dakor, për syzet optike, mund të përdori? Po. Po, mund të përdori. Mund të përdori, dhe përdori. Por gjithmonë, kujdes, past e zakonshme. E zakonshme, se mund... Jo, gjel. A, se edhe këtë duhet. Se ka dhe gjel ati, po. Po, janë dhe gjel. Gjelet zakonisht janë me zbardhues. Dhe mingjyrues. Ne e thamë, pasta e dhëmbëve në rastet e tila duhet jetë pa tjetër past normale. Pa aditiv, në kuptimin që pas bardhut. Ekranin e celularit? Po, dhe ekranin e celularit, po. Mund të pastrova. Ka shumë dje pastrova celularin tim. Na e që të pastrova? Se tjene me burim, se ke harruar ato pastrusit, dhe pastrusit i pas kemi në shpi. Edhe nuk i dinim. Dhe mira është që nuk shpenzon për... Nuk ashtë për tjera. Ndërkohë që Jul ka pastron në celularin e vetë, kam edhe një pyetje tjetër, pastaj flasim pak edhe për tapetin, që shumë e rëndësishme. Argjent, arë, perla, këto bijuterit? Këto nuk përdorin, sepse gjithmonë thuhet, ajse po i përdorin për bijuterit. Bijuteri, ndoshta këto të zakonshmet që janë metal tjetër, okej. Jo, unë e kam parë, jo në arë. Jo në arë, argjent, perla, që janë me si përfaqe të lëmuar, sepse i gryen. E kuptaj. I gryen. Okej. Tapetet tani, ndo një herë që na bie ndo një... Kafe, sidomos, se këtë duhet të përmendja, pasta e dhëmbëve është shumë e mirë për heqjen e njollave të kafes në tapete. Kafe, në? Kafe. E heq, ja prit para se qëkojmë atje, një sekund njerë se e bëri dzidë. Duhet a... Si të bëra vërtet, e zbulova që shika edhe gërvishtur. Po, i nxjerë në pa. Po. A e pak? Se mos të aledzoni mesajtë. Po, buloj e mesajtë. Në zemë që ka tome zemëra këshu. Okej, që ka i gërvishtur. Po, thonë për ta petën. Jo, shumë mirë, super. Pas shurë. Po. Pa, pa. Falem diri, Deva. Êtë këna i si. Një bërët, ndërko për tapetin. Për tapetin, të ashtë. Pastroj dhe unë cëmullari, ndërko që jam këtu. Zakonisht, këto njollat e kafes, të salsës, këto që në bjenë për rrugicat e guzhinës. Vera? Apo vera jo? Vera jo. Nuk, unë në flasë me ato që kam provuar vetë. Po, jo, okej, edhe ne duham eksperiencën të ndë. Sa pise pas kam pasur ekranin, si po dalin selfie të ne. O, dritë, faleminderit Eva dhe njerë. Pashtojmë. Tapeti. Tani, tapeti edhe për ta pastruar thjesht edhe nga pluhrat. Me thonë, ose në do një njollë shumë si përfaqësore, edhe njollat të tjera, nuk ka problem. Qështja është që njollat